Shkëndijat e martën ka ustuar në Moldavi, ku të njëjtën do të zhvillon ndeshjen e kthimit të xhiros së parë të Liga Europa kundër ekipit Zimbru. Atmosfera në taborin kuqezi është në nivelin e duhur. Futbolistët maksimalisht janë përgatitur për ndeshjen e kthimit, ndërsa përmes seancave të fundit stërvitore në Moldavi do të vendoset taktika përfundimtare për ndeshjen kthyese. Shkëndija ka hapësirë 2-1 nga takimi I parë në Shkup, mirëpo stafi teknik me në krye Roy Ferencina nuk kanë ndërmend të mbrohen. Mendoj se futbolistët tanë do të dëshmojnë lojë më të mirë se ajo në lojën e parë në Shkup, me çka disa individ, disa lojtarë, pa tjetër të japin më tepër. Nëse I gjithë formacioni me 11 futbolistët dhe me futbolistët rezervë japin maksimumin, mendoj se do të kalojmë këtë sfidë dhe do të luajmë në xhironë e ditë. Duhet ta presim të njëjtën dhe të jemi vetëm dëshmitar për këtë. Në formacion do të ketë ndryshime, por kjo enigmë do të dihet të njëjtën. Në radhët e futbolistëve mbretëron një optimizëm I theksuar, pasi kanë një përparësi prej një goli dhe detyra e tyre është jo vetëm që të mbrojnë këtë rezultat, por edhe të mundohen të shënojnë. Të njëjtën me 10 korrike kemi ndeshjen kthyese me Zimbru. Dje që rezultati në ndeshjen e parë është 2-1, kemi një përparësi të vogël, mirë po ne atje do të shkojmë për të luajtur futboll, pasi e dim që me një gol të pësuar do të jemi ne ata që do të eliminohemi. Mund të them që do të japim maksimumin dhe patjetër kemi të shënojmë një gol nëse doam të vazhdojmë ende në garat në Europa League. Por sa ka kapacitet që Shkëndija të kundërvijet ekipit Moldov dhe të kalon në fazën e dytë në Liga Europa? Jam shumë I sigurt që ka kapacitet, pasi vetë pa në ndeshjen e parë, ne ishim ata që ishim më të mirë. Dhe mendoj se nuk ka kapacitet kjo Shkëndija vetëm për ndeshjen e parë, mirë po besoj se ka për shumë më natë në Europa League të kalot edhe gjyre e parë, si ashtu edhe e dytë. Si pas informatave nga klubi futbolit Shkëndija, pas arritjes në Kishnjev, ekipi të mërkurën zhvilloj një seancë stërvitore në stadiumin ku do të zhvillohet ndeshja kthyese ditën e njëjtë me fillim në orën 19:00.